Allaja Selina, fituesja e BBV, hedh në gjyq Rogertin pas videos virale. Edhe pse dyert e shtëpisë së Big Brother VIP Albania janë mbyllur prej kohësh, debatet dhe dinamikat mes ish-banorëve vijojnë të mbeten në qendër të vëmendjes publike. Së fundmi, rrjeti social është përfshirë nga një video virale ku Rogerti shihet duke performuar në një klub natë në Tiranë këngën e njohur për Selinën gjatë qëndrimit të tyre në shtëpi. Fituesja e këtij edicioni është pyetur lidhur me këtë moment që u bë viral. Selin ka pranuar se e kishte parë videon dhe nuk ka hezituar të reagojë me një deklaratë të drejtpërdrejtë dhe ironike ndaj ish-konkurrentit. Gjatë bisedës, moderatorët e emisionit e pyetën gjithashtu nëse kishte menduar të ndiqte çështjen në rrugë ligjore. Selin u shpreh se ajo ka zgjedhur një qasje tjetër. Shumë njerëz më kanë thënë ta hedh në gjyq, por unë kam një tjetër mënyrë. Unë besoj shumë në Zot, nëse nuk ja kthej unë, ka një Zot lart.